Ky është një regjistër i të dhënave të origjinës në qytetin Ukrainas Pereyaslav. Të dhënat për familjen Blinken janë regjistruar aty në vitin 1874. Çifti Yankel dhe Reese kishin 4 djemë dhe 2 vajza. Djali i tyre i vogël, Meyer, i cili më vonë emigroi në Amerikë, lindi në vitin 1879. Ata erdhën në Pereyaslav nga Zolotonosha, provincë e Kievit. Kur jetonin në Zolotonosha, biemri tyre u bë Blinken. Meyer Blinken, stërgjyshi Antony Blinken, e shkruan të biemrin e tij Blinken, jo Blinken. Meyer Blinken u vendos më pas në Kiev, ku u martua me 20 vjeçaren Hanna Male Turovskaja, vajzë një bujku. Në vitet 1900, familja e re Blinken festoi lindjen e fëmijës së parë, Moses, i cili eventualisht e ndryshoi emrin e tij në Maurice, kur jetoi në Shtetet e Bashkuara. Gjyshi Antony Blinken quhej Moshe kur lindi, Mojsi në rusisht. Ai lindi në Kiev. Tre fëmijë të tjerë lindën më vonë, Solomoni, Jakov Gishev dhe Viktori. Në fillim të vitit 1904, familja Blinken, bashkë me Mojsiun, morën rrugën për në Amerikë për mes Hamburgut dhe Londrës. Në fund të gushtit të ati viti, ata do të mbrini në qytetin e New Yorkut. Në fakt, Meyer, si që shihet në të dhënat nga ishulli Ellis, u morë në pyetje, nuk ishte për arsye shëndetësore, por din vetëm se ka një shenjë pranë emrit të tij, pra nuk e di me saktësi arsyen, por unë zor nga radha e emigrantëve për të marrë në pyetje. Djemët e Meyerit u martuan dhe ndryshuan emrat e tyre. Solomoni u bë Sam, Mojsiu fillimisht e ndryshoi emrin në Morris dhe më vonë Maurice. Maurice kishte dy djemë, njëri prej tyre, Donald Meyer Blinken, u bë ambasadori amerikan në Ungari dhe gjithashtu ishte babai Antony Blinken. Pas një divorci, sekretari i arshëm i shtetit do të rritej në Paris nga nëna e tij Judith dhe njerku Samuel Pissar, një shkrimtar, avokat dhe i mbijetuar i Holokaustit. Antony Blinken flet rrjedhshëm frëngjisht dhe luan kitarë. Dhe si shumë amerikan, Blinken ka shumë të afër të largët, si në Shtetet e Bashkuara dhe jashtë tyre, në vende si Rusia, Izraeli dhe Evropa.